Kjo është gjendja sot paradite pran pikës së kontrollit teknik të automjeteve në Durrës, dhe gjendja paraqitet e tillë çdo ditë. Rallë të gjata dhe drejtuesit e automjeteve që presin me orë të tëra për të kryer një procedurë e cila është e detyrueshme të paktën një herë në vit. Fakti se kjo është e vetmja pikë ku mund të kryhet kontrolli teknik i automjeteve, si realitetin që shohim në ekran. Ky shërbim është i monopolizuar, pasi në të gjithë vendin e ofron një subjekt i vetëm. Në fakt, kontrolli teknik i automjeteve është detyrë dhe e drejtë e shtetit, kryerjen e së cilës shteti ja ka dhënë me koncesion një subjekti privat. Por fare mirë, kjo e drejtë mund të jepej edhe subjekteve të tjera, duke bërë që situata të tilla të shmangeshin lehtësisht. Në fakt, këtë gjë kërkojnë edhe vetë drejtuesit e automjeteve. Duhet kishte se s'bën, po. Sepse këtu kam 2 orë që rri. Po, di çfarë? Orë kam që kam 1 orë gjys 2 orë që rri këtu. Mendoni se mund të mbaroni punën sot? Sot varet. Çrrim, shohim. Kavaja, Durrësi, kruja këtu është e çuditshme. Shumë keq është. Ka qenë orën 7. Ja, ora 10 kam prej vetëm taksën. Tu s'dihet se kur mëroj. Mund të mëroj 1, 2, 3. Po, pa tjetër, sepse dikush mund të ketë në i punë, në i diçka dhe nuk ka kohën për të humbër për ne gjithë ditën këtu, për të bëhë kolidimin edhe në fund fundit as dhe se kalon edhe du të vi nesër prapë, du të bëjë përsëri rallën për të kaluar. Ju sa kohë keni që po përisni? Kam 1 orë gjysmë. Po, shpresojmë sepse kemi edhe punë tjera për të bëhë, nuk ose mund të humim gjithë ditën vetëm për kolidimin këtu. Megjithatë, rallët e gjata janë vetëm pjesa e dukshme e problemit. Procedurat me të cilët janë të detyruar të përballen drejtuesit e automjeteve janë sa të padrejta, aq edhe të ngurta, duke mos dhënë asnjë rrugë dalje. Nuk janë të pakta rastet ku drejtuesit e automjeteve bëhen objekt i abuzimeve që vijnë pikërisht nga të tilla procedura. Kontrolli teknik i automjeteve kryhet përkundrejt një tarife të caktuar. Por, në rast automjeti nuk e kalon kontrollin, atëherë ai detyrohet të kthehet përsëri, duke u detyruar që të paguaj edhe një herë tjetër tarifën e kërkuar. Çuditërisht, shumica automjeteve nuk e kalojnë kontrollin herën e parë, ndërkohë që herën e dytë e kalojnë atë. Për drejtuesit e automjeteve, kjo nuk është gjë tjetër, vetëm një formë për t'u marrë atyre sa më tepër para, në mënyrë krejtësisht abuzive. Kësaj shtohet edhe abuzivizmi i vetë punonjësve, që të sugjerojnë edhe servisin se ku mund të shkosh për të riparuar ndonjë mangësi, me qëllim që të kalohen procedurat e kontrollit. Të gjitha këto të çënë përfundimin se kontrolli teknik i automjeteve është një proces i cili ka nevojë urgjente për të reformuar. Në kulmin e sezonit turistik, zona e plazhit në qytetin e Durrësit shfaq më shumë se kurrë dobësitë e saj. Një nga shkaqet kryesore të krijimit të trafikut është pikërisht prej mos funksionimit të semaforëve. Përveç trafikut, shpeshherë ato kthehen dhe një burim aksidenti për automjetet. Por situata nuk është problematike vetëm për automjetet, por edhe për qytetarët, të cilët përpiqen të kalojnë rrugën me shpejtësi për të shmangur përplasjen me makinat. Kjo situatë ka kohë që është e tillë, dhe deri më sot asnjë mas nuk është marrë për mirëmbajtjen e tyre. Sinjalistika e rregullt rrugore, e pajisur me të gjitha komponentët e saj, ka aftësinë të vendosë rregullin dhe sigurinë. Por me sa duket, askush nuk dëgjon dhe askush nuk vepron për t'i sistemuar. Në të gjithë segmentet rrugore të zonës së plazhit, situata është e njëjtë. Dy janë anët e medaljes. Ose semafor nuk ka, ose aty ku janë fizikisht nuk punojnë dhe janë dëmtuar. Në stinën e verës, rritja e numrit të turistëve dhe banorëve të kësaj zone e thekson akoma më tepër këtë problematikë. Autoriteti Portuali i Durrësit ka filluar zbatimin e një projekti për rinovimin e gjithë sinjalistikës së brendshme rrugore. Burimet zyrtare pranë këtij institucioni bëjnë të ditur se fondi alokuar për këtë qëllim është 13 milion lekë, ndërkohë që kanë përfunduar edhe procedurat e prokurimit. Për shkak të shkëmbimeve tregtare në Madhra, por edhe numrit të madh të udhëtarëve që përdorin portin e Durrësit, numri i automjeteve që qarkullojnë çdo ditë në territorin portual është i lartë. Nga ana tjetër, për vetë natyrën e kësaj nyje të rëndësishme të transportit, është e domosdoshme që qarkullimi i automjeteve të lehtësohet me të gjitha mënyrat. Pak muaj më parë, me anë të një fondi për 11.2 milion lekësh, autoriteti portual realizoi riabilitimin e rrugës kryesore, nga terminali i traketeve deri tek hyrja numër 2. Ndërkohë, tani ka nisur puna për vendosjen dhe rinovimin e sinjalistikës në të gjithë rrjetin rrugor në port.
Në bazë të projektit, rrugët do të pajisen me gjithë sinjalistikën e nevojshme, horizontale dhe vertikale. Sinjalistika do të mundësoj kërimin e hapsirave të veçanta për gjithë operatorët portual, të cilët tani do të kenë mundësi të kryen me më tepër efektivitet detyrat e tyre të përditshme. Shirat e këtyre ditve vazhdojnë të bëjnë dëmë të mëdha tek fermerët. Ato kanë dëmtuar jo vetëm shtëpit, por edhe serat e domateve, farishte dhe të gjitha prodhimet e tjera bujësore. Në fshatin Gjergjan, 4 familje fermerësh janë dëmtuar plotësisht. Tashmë serat e tyre prej plasmasi kanë dalë pothuajse jashtë përdorimit. Fermerët tregojnë se një natë më parë shiu i shoqëruar me një shtrëngat të papar ka dëmtuar gjithçka. Çdo njeri prej tyre ka të dëmtuar gati 1 hektar me sera dhe dëmi shkaktuar shkon për secilin gati 3 milion lekë të reja. Fermerët tregojnë se shirat dhe era kanë qenë tepër të rëmbyeshëm sa që kanë shkullur nga vendi hekurat e serave, kanë thyer pemdru frutore dhe kanë rrafshuar pothuajse për tokë të gjitha prodhimet e tyre bujësore. Ata i kërkojnë shtetit dhe më konkretisht drejtorisë rajonale të bujqësisë të shohë dëmet e shkaktuara dhe të ndihmojë për ngritjen e serave të shkatëruara plotësisht. Breshi, trang i ka dhëshëm, në seret komplet, si shevet, gjithë mundi duka fut, nga të bitë rëdhëm jallë, e ka pritë të sera, të rëdhë gjithë në tokë. Është e papame, ja u bërë gjithë një vishë. 5 vishë, si me sa mullohë, se serë, su ej, 5 vishare, rëdhëm 5 masë në 3 milionë sa lekë. Serat e domatën dhe trangullet gjitha të. Plasmasët janë 3 vjeçarë, janë ato hekra që janë dëmtus, janë sfutën punë fare më. U bënë atë 23 vjeçë, këtë lojë stojës, bënë vakita kemë pa. Teti vajtë dorën zemër për ne, brenda mundësive. Ne, si që dinë, dolem pa punë greqi, u mundu, më erdëm të bëjmë i farë punën, që edhe vetë punësohemi, me gjitha të mundësit që padëm, kemi marrë dhe borgje. I thira dhem të tre në Greqia, Kastilje dhe kam bë gati 1 hektar serë. 1 hektar serë për cu që është komplet e marume. Gjithë shpenzimi që kam punu këto vite mit në Greqi, i futëm i bom sera. Kjo që në erdhe këta dhe për neve është një fatkesi shumë shumë e madhe. I lutëm i shtetit. I lutëm i shtetit, po tjetë e nevojsh, në animoj, dvoj do në zemë se valla ne imi ka vajtë më në fund. Të gjithë damet që janë bo, janë të gjithë e neve. Edhe investimin që kam pas mitë, për kemi marrë dhe nima në përmitë në përshok që ka rritë kipë bëmë të serë. Shirat dhe stuhit e këtyre ditve kanë bërë dëme të mëdha edhe në zonat të tira në rrethin e Elbasanit. Informacionet që vinë tregojnë se janë prekur edhe disa familje në fshatrat Muriqa, në Gostim dhe Mollas. Javën tjetër, specialistët e drejtorisë rajonale të bujqësisë do t'inspektojnë nga afër familjet e dëmtuara, do të nxjerrin vlerën e dëmeve ku më pas do t'ia përcjellë Ministrisë së Bujqësisë. Fermerët Elbasanës nuk kanë patur thuajse asnjëherë mundësi të eksportojnë prodhimet e tyre bujqësore jashtë vendit. Çdo mëngjes në tregun fruta perime në qytetin e Elbasanit janë të shumtë ata fermerë të ardhur nga zonat rurale, që e kanë tepër të vështirë ta kenë një fat të tillë, jo se nuk duan, por se nuk ju janë krijuar kushtet për eksport jashtë vendit. Duke biseduar me tregtarët, zbulojmë se çmimet që kërkojnë në fshat për prodhimet me shumicë janë mjaft të ulta. 76 vjeçari Sherif Cakani vjen nga Shushica për të tregtuar në Elbasan. Ironia e këtij 76 vjeçari është se vjen të tregtoj vetëm një kovë me fiqe dhe asgjë më tepër. Ndonë se në fshat ka një dynym tokë dhe ka mbjellë shumë prodhime bujqësore, por asnjëherë nuk ka eksportuar jashtë. Kjo sipas tij lidhet me mungesën e mbështetjes nga shteti apo strukturave të tjera për t'i ndihmuar ata. Fiqes. Po viti marr të shtëpia, jam dakord, prodhoj misër, fikë, gjëra. Çfarë do prodhosh me dynym tokë? Gjërat pakta. Jo mirë. Dy në maja. Anko u përdeshe, dhe sa dhe një pullën fare, se që të bëqë. Anko u përdeshe, dhe të diri fare ku i këtë. Në rrethin Elbasanit të dhënat që jep Drejtoria Rajonale e Bujqësisë flasin se fermerët që guxojnë të eksportojnë jashtë vendit numërohen me gishtat e dorës, pasi vendi i shitjes mbetet vetëm pika e grumbullimit në Lushnjë. Në Elbasan u tentua pa kohë më parë që të ngrihej një pikë grumbullimi për të eksportuar fermerët prodhimet e tyre bujqësore jashtë vendit, por ajo u harrua ende pa u bërë. Një marrëveshje mirëkuptimi mes grupeve të ndryshme të shoqërisë civile dhe ndërmarrjes së transportit publik në Bari
do të bëjë të mundur vendosjen e autobusit të njoftimeve mbi persona të zhdukur. Kjo përpjekje e re për gjetjen e tyre pritet të sjellë një shpresë sa do të vogël familjeve që ende presin për të takuar të afërmit e tyre. Që nga vitin 1974, kur edhe u ngrit databaza në nivel kombëtar, në Itali rezultojnë 2475 persona të zhdukur. Rreth tyre nuk dihet asgjë. As autoritetet dhe as familjet nuk kanë asnjë lloj informacioni mbi atë që u ka ndodhur. Por janë të shumtë ata që vazhdojnë të kërkojnë me çdo mjet apo mënyrë. Për fat të keq, pasi kalon një far kohe, autoritetet shtetërore i pushojnë kërkimet dhe u mbetet vetë familjeve të bëjnë atë që kanë mundësi. Në ndihmë të tyre janë formuar shoqata të ndryshme të cilat ofrojnë asistencë, duke përfshirë këtu edhe fushata për të sensibilizuar publikun për gjetjen e personave të zhdukur. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur një informacion në duke i pavlerë ka rezultuar shumë i rëndësishëm për të gjetur të zhdukurit. Kjo iniciative fundit kërkon të shfrytëzojë transportin publik, si vendi ku kalon një numër i madh njerëzish dhe mundësit janë më të mëdha për të marrë informacion për vendodhjen e një prej personave që vijojnë të kërkohen nga familjarët e tyre. Arsyet e zhdukjes së tyre mund të jenë të shumta dhe të ndryshme, por kjo fushatë sensibilizimi u drejtohet edhe vetë personave që nuk duan të gjenden, se dikush i pret dhe i kërkon. Autoritetet kineze kanë filluar operacionin e pastrimit të vendit ku ndodhi shpërthimi i fuqishëm javën e kaluar. Faza e parë dhe më e rëndësishme është largimi dhe azgjësimi i çdo mbetje kimike. Këtë operacion e vështirëson shumë edhe koha, pasi largimi i mbetjeve duhet të kryhet para se sa të fillojnë rreshjet. Përndryshe, ndotja që do të shkaktojë përhapja e lëndëve kimike në ujë do të jetë edhe më katastrofike. I pari që do të largohet do të jetë cianidi i natriumit, i cili nëse bie në kontakt me ujin, shkrihet duke lëshuar një gaz tjetër shumë helmues, si cianidi i hidrogenit. Operacioni i pastrimit do të drejtohet nga komanda ushtarake e rajonit të Pekinit dhe një ekip prej më shumë se 200 specialistësh ka nisur punën. Raportimet e para tregojnë se në magazinën e portit të Tianjinit, krahas lëndëve të tjera, gjendeshin edhe 700 ton cianid natriumi. Magazinimi i një sasie të tillë është i kundërligjshëm, pasi për arsye sigurie, ligjet kineze nuk lejojnë grumbullimin në një vend të një sasie më të madhe se sa 10 ton të kësaj lënde kimike. Ndërkohë, shtabi i ngritur për pastrimin e zonës ku ndodhi shpërthimi i ka bërë thirrje të gjitha bizneseve prodhuese, të cilat kishin mallra në këtë magazin, të ofrojnë ndihmën e tyre për largimin dhe azgjësimin e mbetjeve. Reagimi i njerëzve ndërkohë vijon të bëhet çdo ditë edhe më i fortë, pasi autoritetet ende nuk kanë lëshuar asnjë listë të llojeve dhe sasive të lëndëve kimike që ndodheshin në magazin. Në anë tjetër, krahas 112 viktimave, 95 persona të tjerë vijojnë të konsiderohen të zhdukur, dhe familjarëve ende nuk është dhënë asnjë informacion se çfarë u ka ndodhur atyre. Pjesa më e madhe e viktimave janë vetë zjarfikësit, të cilët sipas të gjitha gjasave kanë përdorur ujë për të shuar zjarrin, në një kohë që ujë e kanë nxitur edhe më tepër atë, pasi ka krijuar reaksione të rrezikshme mes lëndëve të ndryshme kimike. ...35 zyrtarë të lartë irakian, duke përfshirë këtu edhe ish kryeministri Nuri al-Maliki, janë identifikuar si përgjegjësit kryesor që shteti islamik arriti të marrë nën kontroll qytetin e Mosulit. Ky ka qenë përfundimi një komisioni hetimor parlamentar, i cili mlodhi fakte dhe dëshmi rreth veprimeve dhe mosveprimeve që ndërmorën autoritetet civile dhe ushtarake në qershor të vitit të kaluar, kur militantët xhihadist pushtuan qytetin verior të Irakut. Në fakt, ajo që solli këtë hetim parlamentar nuk ishte pushtimi, por mënyra se si qyteti u braktis në mëshirë të fatit, që në ditët e para të qershorit të vitit të kaluar, rreth Mosulit nisën të grumbulloheshin njësitë e militantëve të shtetit islamik. Por në vend që të përgatiteshin për mbrojtjen e tij, qyteti u braktis. Më 10 qershor militantët xhihadist hynë në Mosul thuajse pa luftë. Më shumë se gjysma e popullsisë prej 1 milion banorësh u largua, ndërkohë që militantët e shtetit islamik kapën sasi të konsiderueshme armësh dhe municionesh të braktisura. Raporti i komisionit parlamentar, i cili u miratua si nga kryeministri Haider al-Abadi, ashtu edhe nga parlamenti, kërkon që kryeministri asaj kohe, Nuri al-Maliki, dhe zyrtarët e tjerë të vihen para drejtësisë.
Ndërkohë, paralel me gjetjet e komisionit hetimor, parlamenti ka vendosur ngritjen e gjykatave ushtarake, ku do të akuzojnë dhe dënojnë si dezertor të gjithë oficerët, të cilët braktisën pozicionet e tyre duke bërë që shteti islamik të marrë nën kontroll hapësirat e gjëra në Irak.